ja disa të dhëna nga raporti i fundit i ADN-s në Rumani, bësë fjalë raporti i 2003-shit. Dhe raporti thot se shuma totale e parave e cile është zbuluar se gjeneru se është vjelur përmjet mashtrimeve nga buxheti i Rumanisë është dikute 5.4 miliard dolarës. Euro, më falni. Okay. Pra, gjatë 22 viteve, kanë zbuluar shumë të mëdha para, të cilat kanë devijuar rrugë, kanë dalë nga buxheti dhe janë shfrytzuar nga këto individ. Fakt, bashkëtu është zbuluar se gjatë këty viteve është diku te 1 miliard euro shuma e rryshfetit e përfshirë në këto çështje. Në për nga ADN-ja.